do të diskutojmë sot rreth një teme që na prek të gjithëve. Pavarësisht nga jemi dhe kush jemi, bëhet fjalë për parat. Parat mund të na bëjnë të lumtur patjetër, por parat mund të na sillin edhe stres, edhe presion, edhe probleme të tjera. Si kemi marrëdhëniet me parat, si priremi ti shfrytëzojmë parat, çfarë perceptimi kemi dhe si ka ndryshuar ndër breza? Pikërisht ky perceptim mbi paran, mbi mënyrën se si i shfrytëzojmë ato dhe cilët shpenzojnë më tepër, burrat apo gratë. Paneli që kam të ftuar, secili ka një qasje unike ndaj paras, në mënyrën se si e koncepton, e shfrytëzon atë dhe padyshim do t'na tregojnë dhe eksperiencat personale, siç është Lindita Pano, mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta, mirë se ju gjeta. Rezar Cenaj, mirë se erdhe. Mirë se të gjeta. Dhe Eda Bano, mirë se erdhe. Mirë se të gjeta dhe faleminderit për ftesën. Tani nuk e di se kur ju kemi treguar rreth temës, çfarë qasje patët kështu a priori për të parë kur dëgjuat për parat, çfarë marrëdhënie kështu keni të drejtë për drejtë me paran? Shpenzon shumë për shembull Linda? Je tip që shpenzon? Jo për vete. Jo për vete? Jo për vete shumë. Më pëlqen të shpenzoj për fëmijët, edhe për të tjerët. Për vete shpenzoj, po përpiqem që të jem administratore mirë. Shpenzon shumë. Unë kam gruan administratore të mirë, atë kam nuk i del leku nga dora fare. Se unë jam shumë dorëlëshuar. Çunat janë ashtu zakonisht. Po, por e kam gruan, e kemi gjetur këtë balancën, kështu që jemi në rregull, ajo kujdeset për mos ta prishur. Për financat. Por shumë kujdesem për ta prishur, kështu që. Dhe në të dyja rastet ndihesh mirë, edhe meqense ke gruan që të administron dhe faktin që ti nuk e administron dot paran. Shiko, ka një gjë, shumë e rëndësishme që në çift të flitet për paran. Të flitet edhe të se shumica njerëzve që kanë konflikte, jo ta them. Shumica njerëzve që konfliktohen për parat nuk është sepse ka për mungesë e parave, më shumë konfliktohen sepse është mungesë besimi, mendoj unë. Paraja është besim, është pushtet. Jo, mungesë besimi midis, flas në marrëdhënien në familje në çift. Sepse për shembull rastin grua ja shpenzon shumë dhe burri fillon dhe i kërkon informacion ku i çove, si i çove, pse i çove, kupton parat dhe këtu fillon te mungesa e besimit, fillon konflikti. Kështu që duhet folur për paran, ne kemi shikë të është një nga tema. Edhe duhet të ketë marveshje në sidomos është shpenzime dhe mundaja. Pa tjetër që ti kur ke shpenzime, nuk bëhet fjalë për shpenzime vë, po kur ke shpenzime të mëdha, duhet diskutuar. Se në këtë mënyrë edhe tregon edhe respekt për njeriu që ke në krah, kështu që do nxjerr se më preke çfarë thon burra dhe çfarë thon gratë, po të pyes njërë Edën si ka marrëdhëniet me paran dhe kush i administron në familje parat. Atëherë personalisht kam një respekt jashtëzakonshëm për paran, sinqerisht, unë e vlerësoj, unë punoj shumë që të i fitoj ato para. Dhe se kush i shpenzon në familje nuk është se kapem shumë. Sepse dhe im shoq punon shumë, neve të dy jemi njerëz të punës, nuk është se shpenzojmë shumë. Do me thonë, aj sa më vjen për të qeshur për shumë nga ndonjëherë se, ndërko që nëse një mik ose mikesh më fton për një kafë, ose për një dreg ose për një darku, nuk di realisht se ku të shkoj ose ku ta qoj. Sepse neve bëjmë një jetë të thjeshtë, në darkë rim takohemi mbas dite me tim shoq, sepse se cili në punët e veta, pim atë kafen e mbas dites së bashku, konsumojmë darkën me fëmijët, sepse na mbledh mbas ditja në darkë, të nesme në mëngjes prapim e kemi kështu si ritual shumë të çmuar, që nga njohja jonë, që pim një kafe përsëri në mëngjes, dikur e pinim në për lokale. Mirë po nga që kështu në qik nazeli, unë jo po e nxet, kafe janë qik më shumë, ose pak më shumë qumë, është e kështu, dhe e tani kemi rëratë, e pim edhe në shpi, pas taj takohemi prapë edhe kjo është rutina jone për ditëme. E kushe një fedën do thotë, po qëfar thua mojë edhe ti, ngele duhet nga shteti në shtetë, ngele duke bërë jetë në avion. Po, ashtu është e vërtet. Që kuptohet ku shkojmë parate edhes. Jo, ashtu është e vërtet, por duke e respektuar shumë paran këtu ku jam, edhe shpenzimet e familjes e në ato minimalet të ushqimeve, nuk e di edhe për këto veshjet, nga që tani edhe veshjet janë, si të thua është të ezauruar, nuk jemi më si dikur që donim të blinim këto. Jemi të ngopur. Jemi të ngopur, dollapet janë plot, ajsa nga në njerë ti refuzon të ablesh diçka për shkak se do t'jesh rehat me ato që je. Kështu që të them të drejtën, më shumë për të veshur, tani ka alternativa plot. Tani ka alternativa, jemi të ngopur kur thoni. Vjen Black Friday tani dhe ka alternativa pafund. Nuk më, po ashtu është, me të lirë. Po ajo që dua të them është që un kam respekt për para. Dhe pastaj një pjesë që vërtet që unë e depozitoj atëre i shoh, siç thatë edhe juve, bëj plane me tim shoq sepse duhet të flasim. Duhem bër planet në familje,
Neve, jemi të përshtatshëm për shumbulla, kemi grumbulluar ajsa për të bërë një... Keni një llogari të përbashkët, apo keni këtë pavarësinë financiare se cili ka llogarinë e vetë? Shiko, nuk dua të më merret fryma duke i kërkuar tim shoqi lehtë në kuptimin e pastë të fjalës, kështu që unë mundohem të kem një farë pavarësie, për aq kohë sa unë punoj. Neve tani jemi gra që punojmë, dhe sigurisht që prap mund ta kesh pavarësinë, megjithse domethënë mund të kesh një llogari të përbashkët, po patjetër. Kesh akses secili e ndërton vetë. Shikon në familjen e tij, secili e ndërton vet. Un kam zgjedhur këtë lloj gjëje. Domethënë unë e kam krijuar dhe e dua një farë pavarësie. Pavarësisht se neve të dy i bëjmë plane dhe familjen e kemi bashkë. Edhe im shoq dhe nuk është se dua që ta ngarkoj shumë me edhe me pyetje, edhe me ato debate që dalin. Kush është më shumë të ardhur në familje, ti apo bashkëshorti? Sa i ke rrogur kështu? Pyetje ti. Nuk e bëra ti sa ke ti, sa ke ti dhe sa ka bashkë. Kjo ka të bëjë me lirinë financiare, pra kush ka më tepër? Unë mendoj të jap një përgjigje kështu pak më mendoj që në rastin kur në familje sjell vetëm njëri nga të dy rrogën, duhet ai që sjell rrogën ti konsideroj që ato lekë janë të përbashkëta. Në rastin kur të dy punojnë dhe sjell të dy rrogë, atëherë duhet të menaxhohet në atë mënyrë ku patjetër që janë të përbashkëta, por secili për shpenzime të vogla mund të shpenzoj pa diskutuar, por për kur bëhet fjalë paktën për vetëm ku ka qetësi për diskutim ku shpenzon. Jo, jo, kur bëhet fjalë për shpenzime, për shpenzime të mëdha, atëherë patjetër që duhet diskutuar. Sepse jeta është ndryshme, qëllon në ndonjë fazë të jetës që gruaja është detyruar ta zëmtori në shtëpi, edhe punon vetëm burri, ëh, njëri ose ri bashkëshorti në shtëpi, mban fëmijët, se ka plot raste kështu, dhe punon gruaja. Në këtë rast, ata duhet të shkruar, duhet konsideruar e përbashkë. Që ke vështirë në kontekstin shqiptar, që të ri burri në shtëpi, dhe që ti bërë gruaja, se zonë punë në bërë në shtëpi, se di që ka raste që ndo, por nuk i bërë mirë self-estimit, vetëvërsimit të burrit që gruaja të sjell parat, sepse burri pak më inferior pastaj. Po, patjetër, po. Sinqerisht do të themi gjë, unë do ta kisha problem nëse do sillte gruaja. Jo, jo, e kam bërë. Mund të ria tërditë. Po ti je të shpresë, ti je të shpresë. Burri është si mashkulli i breadwinner. Qasja sot ashtu është në thelb. Po qasja sot me çka mbar të rinj, sepse un kam të bëj shumë edhe me prindër të rinj, shoh shpesh që babai është ai që kujdeset për fëmijën e sjell e merr nga institucioni. Ajo nuk punon, ndërsa mamaja punon dhe është ajo që mban, sepse ne të dy nëse jemi një familje do bëjmë llogaritë tona. Kush do sakrifikoj nga ne? Sigurisht ai që ka rrogën më të ulët. Atëherë ai që ka rrogën më të ulët rri në shtëpi dhe për shembull mban fëmijën ato kohë, ndërsa gruaja për shembull që ka rrogën më të lartë, të ardhurat më të larta, ajo shkon në punë. Unë jam një çik absolutizëm, po flas që normalia ose më e mira është edhe për self-estimin dhe për vetëvlerësimin e burrit. Është që burri në ADN-ën e tij është the breadwinner, si ta themi në shqip breadwinner. Ai është personi që mban peshën më të madhe të shkon edhe për familjarin. Shkon, po, siguron për familjen. Absolutisht dhe gruaja mund ta bëjë dhe edhe mund të punojnë të dy. Edhe jam dakord me ty që ka nevojë për pavarësi dhe nuk e duroj dot idenë që ndërkohë që gruaja rrin në shtëpi, të kujdeset për fëmijët e saj, të ndihet e varur për t'i kërkuar burrit lek. Këtë nuk e duroj dot. Sepse vetë qëndrimi në shtëpi, punët e shtëpisë, kujdesi për fëmijët, për familjen është e barabartë sipas studimeve me dy punë gjysëm. E di çka kemi dëshirën e si. E di çka kemi dëshirën e si koalicion që të bëjmë. Duam të propozojmë që gratë që rrinë në shtëpi pro familjes, koalicioni shqiptar pro familjes dhe jetës. Duam të propozojmë që gratë që rrinë në shtëpi për të kujdesur për fëmijët e tyre, duhet të paguhen sigurimet shoqërore. Si kur të ishin në një punë normale, sepse është punë dhe shumë punë e madhe. Që që juve po nëzisni, në këtë formë juve nëzisni pavarësin, apo jo? Absolutisht, dhe për mua, në qofë se burri punon, edhe siguron të ardhura që familja ti të ketë mjaft në shtëpi dhe gruaja vendosë që të qëndroj dhe të mos marrë një dado për të rritur fëmijët e saj, gruaja duhet të ndihet po në të njëjtin nivel dhe po në të njëjtin me të njëjtin vetë vlerësim, sepse normalisht ka një detaj këtu, sepse është shumë e rëndësishme që dy të punojnë, sepse puna është ti do të thonë një ke një marrëdhënie më të shëndetshme. Përfitime të tjera, marrëdhënie sociale. Jo, nuk është vetëm pjesa e përfitimit monetar në këtë rast, por është edhe te pjesa psikologjike. Zhvillohesh, nëse gruaja mbyllet tërkohë në shtëpi,
fillojnë problemet të tjera pasaj që kanë bëjnë me, po, me pjesën psikologjike. Me gjitha të shiko, Androniki? Por shiko, që është, e shëndeshme do ishe që të dy të jenë aktiv. Absolutisht, po ka një periudhë kohë, ka një periudhë kohë që ti nuk do që ta çosh fëmijën në çerdhe. Do që ta do të kujdesesh vetë për fëmijën tënd, do që ta zgjedh të rish në shtëpi. Ka shumë gjë që kanë sa fikur profesionet e tyre. Dhe gjatë asaj periudhe, un po them që gruaja ka nevojë të ndihet. Shko, kur ti ke vlerësuar, kur ti ke mundësi zgjedhje, kjo është ideale, patjetër. Po pra, për këtë po flasim. Që me çon se paraja ona, me çon se dolën ta ajo që gratë kanë sakrifikuar, mendoj që kanë bërë shumë gabim sepse nuk ka më mirë se sa kopshtet edhe çerdhet për fëmijët. Jo, për këtë jam dakord. Këtu mund të hapim debat, por që vërtet... Ndoshta në një moshë të caktuar, jo, jo, sepse po vitin e parë, bën shumë mirë, sidomos për çerdhen, i bën shumë mirë të socializohen. Unë kam vetë institucion arsimor para universitar dhe nuk e imagjinon para shkollor dhe nuk e imagjinon dot se sa socializohen dhe unë shoh diferencën e fëmijëve që e nisin që në çerdhe, madje edhe në çerdhe dhe e vazhdojnë ose edhe në kopës që ndjekin me fëmijë të sapo ardhur. Shikoj, kjo, shikoj, jo, jo, jo. Kjo është tjetër gjë. Fëmijët që nisin në tek fëmijët që nisin në çerdhe, se edhe unë punoj me fëmijë. Tek fëmijët që nisin në çerdhe vihet re një lloj agresiviteti dhe një lloj lufte për mbijetesë. Jo, nuk është ashtu. Absolutisht. Jo, nuk është ashtu. Që të trëm. Ideja është që fëmia që është kaluam tani në temë tjetër. Okay. Ndoshta për një herë tjetër mund ta diskutojmë të mira dhe anët e tjera të e kundërshtojmë me fakte. Në kopësh, pediatrët thonë që duhet të çohen në çerdhe në institucione. Tani terapistë të ndryshëm, meqense Rezarti nisi që në fillim ça shpenzohet më shumë në familje burrat apo gratë shpenzojnë më shumë. Burrat thonë, mendoj se gruaja ime harxhon para për gjëra të panevojshme ose të paktën për gjëra që s'mendoj se na duhen. Dhe duket sikur ajo nuk arrin dot të kursej. Kjo bëhet vërtet një problem kur kemi shpenzime të papritura. Shpesh kam thënë se po të kesh para në xhep, gruaja ime t'i harxhon të gjitha. Gruaja thot, po kështu thon burrat për gratë. Çfarë thon gratë për burrat? Ndoshta nuk jam kursimtare e madhe, por burim nuk e ka iden sa shumë kushtojnë gjërat, ushqimi, veshjet, shpenzimet për familjen. Dhe unë jam ajo që rri në shtëpi shumicën e kohës. Unë e di se çfarë na duhet dhe e blej, edhe nëse kjo do të ndezë një debat tjetër përparat. Pra, unë jam e vendosur për t'i blerë ato që duhen. Burrat se kanë iden se sa kushtojnë. Është një debat ky midis burrave dhe grave, edhe po që burrat se kanë iden, kjo është e vërtetë. Para nuk kanë për të ndërtuar ndonjë në shtëpi me thënë drejtën, por në mënyrë se si e menaxhojmë atë listë. Është diçka për mendimin tim. Sepse në qoftë se gruaja ble ato ushqimet, le të themi që i ble për tërë familjen, ë? Do të thonë ushqehen fëmijët, edhe burri vet dhe ajo menaxhon shtëpinë. Dhe këtu jemi faturat e fundit të muajit. Tash, çfarë mund të blej gruaja për veten e saj? Gjërat të cilat burri thotë që janë gjëra të kota dhe sigurisht ashtu do mendoj. Ato pastaj janë për veten e saj që asaj i duan. Mirë, po çfarë kam konstatuar unë gjatë viteve që kam parë dhe që kam menduar, që vërtet gratë mund të argjojnë, qoftë edhe ta zëm nuk i duen dy palë këpucë, pa jo i blen dy palë këpucë, ose dy fustane, kura jo... Ose njërën e fshef atur, dhe si në më vonë. Mirë, ato janë gjëra, pasaj, asaj nuk i duen, por dhe burra duken si minimalista, kështu, në duke po t'i shikosh, shumicën... Burrat shpenzojnë më shumë se gratë. Po, duken si minimalist, kështu, do me thonë, qëfar mera i, shkon shumë rallë në për dyqane, nuk janë tipat e shoppingut, jo të gjithë, po themi shumicën... Po, kur shkojnë në për dyqane, i bëjnë gjërat shumë që kur shkojnë në shumë dasi, me herë në vit, ose dy herë në vit që shkojnë, bëjnë namë, do sa bëjt pa qëllim kjo, nuk është me kam mbaruar fjalin, por në qënë se buri, për shumbull, se burat kanë këshu shpenzime drastike, njërë në ca vite, thot buri, ta zëmë... Basë 20-ave, si do më dhe, që fillon kriza. Thot buri, më duhet një makinë e re. Në qëfë se buri vendos të blej një makinë, më falë, ku shkuan ato fustanet edhe ato qorapet që ka blerë gruaja, shumë zëmë me zero, janë një e makina pra ka përbashkët është. E kanë të përbashkët, po zakonisht, zakonisht, po ora ose kështu. Do me thonë, nuk janë pa gjë. Po personalisht mua mi e kam gjitha, mi blenë gruaja të gjitha. Do me thonë, unë nuk e kam i dëmë fare, nuk futem në dyqana, e shkon, tak, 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 më baron punë, unë thjesht i dhe që roba. Unë thjesht i dhe që shkosh. Jo, jam super komod, s'kam fare egoizëm. Kështu janë, janë pa pretendime. Bura në përgjithsi. Në përgjithsi jam njëri shumë i thjesht, edhe pa tjetë që respektoj paran, si se jam shumë dakord me atë i këse pak në parë,
para duhet respektuar, ti punon për ta nxjerrë atë para dhe duhet të jesh i kujdesshëm ku e shpenzon. Po, çfarë për çfarë e përdor para? Ku do ta shpenzosh më shumë para? Se okay, veshjet, kujdeset bashkëshortja, ushqimet, unë personalisht jam një person shumë si ta them, shumë komod në radhë parë me veten dhe jam shumë i thjeshtë, shumë simple, domethënë nuk është se bëj ekstravaganca, nuk është se do të ne gjej veten te gjërat e thjeshta. Kështu që un jam te pjesa e një ushqimi mirë, edhe këto udhëtimet ne udhtojmë shpesh si puna jote, por udhëtimet nuk shëton që ti mund të shpenzosh shumë para. Dhe në për udhëtimet mund të shpenzosh për udhëtime. Në Shqipëri shpenzon më shumë. Vendosim bashkë, eksplorojmë ne në Shqipëri shpenzon më shumë për udhëtime apo jo? Nga ndonjëherë. Jo, ja, domethënë sepse tani edhe biletat e avionit janë më shumë. Kjo varet edhe çfarë bën, ëh. Ne jemi kryesisht tek ky turizmi kulinar, do me thënë, eksplorojmë vënde ku ushqet, ku gatuhet mirë, ku pjet një vere mirë, do me thënë, jemi të këto gjërat që nuk para janë ekstravagant, nuk më përqenë këto ekstravaganza, shpenzimet, demonstrimet, luksi, vaniteti, këto që duhet dalë, duhet shkoj, duhet të shpenzoj shumë para që induktuar që të tregoj referozë të induktuara. Jam për të tjetër natyrë dhe jam me shumë fat që dhe gruaja ime është njësoj si mua dhe jemi njerëz të thjeshtë me pak fjalë. Nuk para na pëlqejnë këto makinat e luksit. Do të thënë, ne jemi të mendim që do e marrësh një makinë sepse ajo makinë të duhet. Të shërben, por do të thënë nëse shpenzoni për të ardhmen apo e shihoni të tashmen, shihoni jetën. Nuk është se nxjerrim në një para shumë të madhe që të thuash, po gjithsesi ka një lloj buxheti për të ardhmen. Por mundohemi që ta menaxhojmë në mënyrë efektive. Se këtë traditë e kalon familja, lënë lek më njëan, të duhet për një ditë, për një ditë është normale shumë kjo, që në një moment të papritur ke nevojë për të pasur diçka më njëan. Një aksident ose një sëmundje, po një edhe një rast i mirë. Shiko, unë besoj që kjo është si kulturë dhe ne si shqiptare kemi si kulturë. Do me thënë, ato mama tona kanë punuar shumë, shiko, lëre diçka më njën, kurse, se si djetë asë njerë. Neve nga tradita familjes, ashtu e kemi, një gjithë të vogë. Unë besoj që gjithë e kemi këtë gjënë. Shumica. Besoj që gjithë e kanë... Të pak të nga shprej e popullit tumë të ha, ka ca njerës që... Jo, varet ashtu që zirin i shpenzojnë. Për një rast emergjent. Po nga tradita e familjes është që diçka më njën do t'a eqësh. Do me thonë që nuk do t'a shtrish hapin aj shumë, sa do t'a kesh kuotën, diçka do t'a eqësh. Për atë rastin që sa po e tha Linda, do me thonë një rasti mirë, shumë mirë. Po edhe një rasti ke një smundje, një, sepse jemi njerëz. Kjo vjen nga eksperienca, bëhet me lapse me letër në familjen tonë? Jo. Ne jemi para sikon ato. Ne jemi letër, sa hyri, sa doli. Ne jemi sa do shkojmë për ushqime. Jemi në paqe, domethënë, edhe nuk ka fare paraja nuk ka qenë ndonjë argument grindje në çift ose gjëra të tilla, sepse kemi qenë me idenë që Zoti që ka siguruar do vazhdoj ta bëj çdo ditë, domethënë, edhe logaria është e përbashkët, akses kemi të dy në logari dhe nuk kemi atë mundimin që pse argjove ka që sepse të dy jemi të kujdesshëm. Një nga gjërat do më thënë që ka qenë... Kush shpenzon më shumë në familjen tuaj? Burri im shpenzon më shumë. dhe ta them arsyen pse shpenzon më shumë. Sepse në qoftë se ulesh për kafe me të, ose ulesh diku për drek, ose ai nuk le asnjëherë asnjë njëri që të paguaj të vërdorën në xhep. Kështu që kjo nga njëherë një debate me shoqëri. Po, është vërtet, shkohesh edhe me njerëz, kuptohet, por edhe unë jam në kjo pjesë, edhe unë jam shumë tradicional. Po, edhe durat janë. Që ne nuk kemi që t'i ndajmë në një tavolinë, domethënë jo. Po mirë, mund të kam dhe unë atë dobësi. Nga njëherë mund të paguaj edhe dikush tjetër, si thua ti. Po është që dobësi. Po nuk është çështja e lekëve të kafes që ikon ekonomia e shtëpisë. Po nëse kjo përshtatet për ditë dhe shpesh. Për ditë ajo ndikon pak a shumë. Që është për ditë. Ose kur ka raste që... Shiko, unë kam një teori së të nëpreva prapse vetëm të nëpreva në falë. Kam një teori që kur ka shpenzohet, kështu që... Kur s'ka nuk shpenzohet. Jo, nuk është gjithmonë. Jo, nuk është gjithmonë ashtu, edhe në momente shumë të vështira. Po, do të kemi një gjë parasysh. Paraja është bërë për të shpenzuar, se është edhe kjo teoria tjetër. Do të thënë paraja nuk është. Edhe do të jesh administrator. Pa tjetër e tham dhe që ti duhet të administrosh mirë të ta vlerësosh. Edhe në momente të vështira, do të thënë, se jo gjithmonë ekonomia ka qenë në nivelet më optimale, do të thënë, ka pasur momente të vështira. Edhe në momente të vështira.
tjera, njësoj ka qenë. Atë që do administrim të mirë, por që duhet shpenzuar para. Duhet dakord jam, që jam shumë do të pyetje nëse varet lumturia jon nga paraja, nga ekzistenca e parave. A e blen lumturin paraja? Po, dhe kjo është një pyetje shumë e bukur në fakt, që mendoj që shumë duhet ta kemi vrarë mendjen, madje duhet të ketë studime. Megjithatë, për mendimin tim, sa i plotësuar është njeriu dhe është aftësi personale nëse ti je i lumtur apo jo dhe i realizuar nga paraja. Mendoj që nëse ti je i realizuar si person, si njeri, je aq i zgjuar sa ta kuptosh të gjë, atëherë ti do jesh vërtet i lumtur. Sepse ka njerëz që kanë shumë para dhe nuk janë të lumtur. Dhe ka njerëz që nuk kanë, po ndërkohë janë të lumtur. Për mua nuk është çështje paraje, është çështje mendësie dhe sa ti e pranon veten tënde ashtu si je. Dhe sa ti qasë është realitetit, ne e stigma është pak e marë për tërës kjo ideja e anës materiale. Unë mendoj që ka kënajsi materiale, ka edhe kënajsi morale, është shpirtërore. Kështu që dyja raset, të dyja kënajsit janë të mirë pritura. Pa tjetër që para të jepë, kur ti shpenzon, blenë një gjë që vërtet pëlqenë, ajo të bëndë të lumëtur, nuk ka në një gjithë keqe në këtë rast. Por pa tjetër që ti... Por nuk ka lumëturia, s'ko se është që ti e blenë, sa zjatë? Kjo është një biset shumë me gjërë, nuk ti jep një përgjigje. Por ajo që duat të themë është që ti mund të ulesh një kafe me një person që ke shumë ko pa e takuar, dhe pasive nga kafja t'ikën shumë i lumëtur, dhe thënë kjo është lumëturia ose kënaqësia morale shpirtërore. Mos të pish kafe, asta hasdre, po mund të rishme të... Unë them që njeriu duhet i ketë të gjitha, duhet thënë të mundohet që të ketë komoditetin dhe të shpenzoj të ndjekë kënaqësinë të pjesa materiale dhe të ketë mundësinë të ndjekë kënaqësinë të pjesa shpirtërore dhe... Të gjitha, do të thënë, atëherë duhet të kesh aq para sa ty të bëjnë të lumtur, jo më shumë. Jo, unë mendoj që nuk ka të bëj fare sa para, ke se ti mund njeriu bën me aq sa ka thotë. Qëllimi që i përdor. Kështu që unë për mua është çështje prioriteti, çfarë ti ke prioritete në sepse për shembull t'jap një shembull, unë kur isha pa fëmijë patjetër që isha më dorëlëshuar në kuptimin nuk isha aq i përgjegjshëm ndaj parasë. Dhe tani pa tjetë që kam ndryshuar, sepse më kam ndryshuar komplet jeta, jam me dy fëmi, kam të tjera prioritete, kam të tjera sfida një jetë, këshu që do filloj dhe do e mendoj pak dhe do e shofë dhe do vepër ndryshe. Këtë vështrimi ndryshe, perceptimi për paranë, është këshpria për lumëturin paraja, nuk mund të ablej lumëturin, thoshtë e Roosevelti, por mund t'ju bëjesh dhe konishtë të ratëshëm, dërsa jeni të mjerë. Dhe kjo skapse të para gjukohet. Tani, unë nuk mendoj që paraja është thelbi që të bën të lumëtur. Shof eksperiencën tonë, ne jemi po aq të lumtur sa ç'kemi qenë kur nuk kemi pasur shumë mundësi financiare. Nuk ka qenë edhe në momentet e vështira, nuk ka qenë problem, domethënë, mungesa e lumturisë sepse nuk kemi pasur mundësi. Kënaqeshim me gjërat e vogla. Tani kur ke më shumë mundësi, mund të kënaqesh prapë me gjërat jo aq të thjeshta, por nuk është thelbi që nëse ke apo nuk ke, je i lumtur apo nuk je pa lumtur. Tani nga udhëtimet që ne bëjmë dhe nga miqtë që kemi në edhe miqtë të huaj në Amerikë ose në vendet e tjera në Europë, kam parë që paraja nuk është vërtet çelësi i lumturisë. Për mua lumturia është të kesh fëmijë të shëndetshëm, të kesh familje të shëndetshme, të kesh mjaft që se edhe të jesh në mjerim financiar, që të mos kesh mundësi të udhëtosh ose të mos kesh mundësi të ushqesh, aty do jesh, aty pa tjetër që nuk është vështirë, por kemi parë miqë që kanë shumë, por nuk janë të lumëtur, sepse fëmijet e tyre, duke i pasur të gjitha të gati, nuk kanë pasur motiv në jetë, dhe janë dhënë gjërave që normalisht... Veseve, ose janë bosh, shpirtërisht. Edhe Niki nuk ka dhimbje më të madhe se ajo. Kështu që në fakt është vërtet asë njëra, asë tjetra kam përshqipë, se ka njërë që se mbëllin do të muaj. Ato që thash në fillim, nuk e thash kotë, sepse e kam lexuar diku, do më thëmë para duhet të kemi ajë sa ne të plotësojmë ato nevojat edhe dëshira që kemi, sepse nuk mund tjetë një familje e lumtur kur ata janë në krizë dhe nuk ju del muaj, dhe detyrimisht që do lindin edhe konfliktet. Kështu që fëmijë do rritë në një ambient konfliktual dhe nuk mund të pretendosh. Nuk është e thënë që ketë konflikte kur nuk kemi aftë. Jo gjithmonë ka konflikte. Po shpesher dalin konflikte. Po jo, dalin konflikte. Do më thënë nga përvoja, nga ato që kemi dëgjuar, nga fëmijëria, jo, nga rritja. Do më thënë se nuk është se... Hana ekonomike është të një një shkashet e divorceve sot. Ashtu është, hana ekonomike. Por ama,
Por nuk duhet të ekzistojë patjetër, ne duhet ta diskutojmë në tjetër kohë. Por ka tjetër rrugë edhe ku ke shumë më shumë, domethënë nga ndonjëherë edhe ajo pastaj sikur edhe ajo keq menaxhohet. Kështu që studimet tonë që duhet të kesh aq sa ti të ndihesh i lumtur vërtet. Sepse edhe më pak nuk... Edhe të dijesh, edhe të dijesh ta menaxhosh, të mos i lastosh fëmijët në një nivel që fëmijët mos kanë motiv për jetën. Dhe kur neve punojmë ne të rriturit që kemi fëmijë, nuk duhet të bëhemi aq tamaqar për paran, të fitojmë aq shumë sepse ka prindër që harrojnë fëmijën, harrojnë familjen, burri thot grua se do ikin punë dhe punojnë me orë të tëra, me orë të zgjatura, edhe mama, edhe baba, dhe kështu që nga ndonjëherë prishen familjet për shkakun e paras. Po jo vetëm ajo, kjo transmeton fakti që ne jemi rritur në mungesë. Fakti që ne jemi rritur në mungesë, kemi tendencën që fëmijëve tan t'u aplotsojmë çdo gjë të mundshme, madje duke menduar që ata janë të lumtur, duke menduar se kjo nuk domethënë atë pjesën e, dhe kjo nuk i bën të lumtur. Unë mendoj që çdo gjë duhet të ketë një masë të caktuar. Balancin e para, e dyta mendoj që se duhet edhe të inkurajojmë njerëz, nuk është gjë keqe që ti të duash të kesh shumë para. Pa tjetër që të kesh shumë para, pasaj duhet të punosh shumë, se paraja nuk vjen kështu kot, nuk po, por nuk është gjë e keqe, sepse na dëgjojnë edhe të rinj që duhet edhe ti inspirojmë edhe ti shtym që të jenë, pa tjetër, po nëse ti do të jetosh me shumë para, duhet të punosh shumë dhe ti bësh, nuk është e keqe, është shumë pozitive. Mund t'i arrish ato nëse punon. Është shumë pozitive si mendim që ta kesh. Por, si çdo gjë tjetër në jetë, gjërat duhet të jenë me masë, duhet të jesh... Edhe me graduale, me hapa. Pa tjetër, por ke rase që i kanë marrë parat me njëherë. Një ras ideal është që të kesh një trashëgimi, që ti e merë dhe aty pasaj është ka të bëjë... Shko, unë mendoj që është dhe çështje individuale dhe çështje karakteri. Dhe të një karakteri fort, një person që ka eksperienca në jetë, ka karakter fort, mendoj që është e përballon më mirë këtë peshën e rëndë të një pasurie të madhe për shembull, që i vjen papritur. Dikush që është karakter më i dobët, patjetër që do të shorientohet. Ke raste pafund në gjithë botën që në emër të para. Kështu që mendoj që çdo gjë duhet të jetë në masën e dur, në momentin e dur dhe të kesh atë ekuilibrin, për të patur atë ekuilibrin në jetë. Bazuar nga kjo që juve thatë, kam dëgjuar disa raste kur tipa të ndryshëm kanë fituar një lotari shumë të madhe dhe nuk janë bërë të lumtur. Nuk janë bërë të lumtur. Megjithatë, me vite të tëra, për vite të tëra kanë bërë atë, kanë hedhur atë lotarinë, e kanë bler çfarë bë dhe në momentin që e kanë fituar, përsëri nuk kanë qenë të lumtur. Unë mendoj që paran, nuk të bëka të menaxhon mirë, e menaxhon mirë dhe vlerëson dhe respekton shumë ai që e ka fituar me dierë, me punë. Kjo shijon më shumë. E arritur me dierë dhe me dije atë historinë kur dikush shkoi të blente një shtëpi, edhe personi që do ta blinte pyeti kush e ka ndërtuar, pyeti personin që ishte aty për ta shitur, e ke ndërtuar ti apo babai? Edhe djali tha, e ka ndërtuar babai, atëherë le të bëjmë negocim bashk sepse unë dua ta blej shtëpinë. Zakonisht kur është dikush tjetër që ka punuar, ashtu si ju po thoni për trashëgiminë ose për gjërat që ti ke, nuk ua di vlerën. Edhe je shumë i predispozuar që ti japësh lirë, ndërsa kur ti ke punuar dhe je lodhur, disa herë dhe ndoshta nuk arritësh konkluzionin e shitjes. Sa qëndron kjo shprehje ditë sot? Me shumë njerëz shprehnojnë para që nuk i kanë fituar për të blerë gjëra që nuk i duan, për të bërë përshtypje njerëzve që nuk i pëlqejnë. Shumë e thellë. Patjetër që është 100% e vërtetë, sepse ne jetojmë në një botë konsumi. Ne jetojmë në një botë ku ka shumë informacion, aq shumë sa që nuk filtrohet ai informacion dhe ti bie viktim e kësaj gjë. Në botën e sotme ku rrjetet sociale, teknologjia e zhvilluar gjitha këto, do të thënë, është si çdo gjë, teknologjia e zhvilluar është pozitive, por ka dhe anën negative. Rrjetet sociale janë pozitive sepse ti ke informacion në kohë reale për çdo gjë, por ndërkohë që ka dhe anën negative sepse jo të gjithë e thithin këtë informacion në mënyrën e duhur. Dhe ajo që mua më shqetëson personalisht, edhe si prind, po dhe si qytetar, është që është krijuar një model i parasë shpejt, i njerëzve të jo punës,
dhe i jetës luksit dhe vanitetit, ndërkohë që çdo gjë në jetë ka fazat e veta dhe dikush që bën jetë luksit dhe vanitetit është dikush që se janë në Europë për shkakun ke familje 400 vjeçare që kanë traditë të trashëguarit pasurim me prona në shumicën e vendeve të Europës. Po çfarë ndodh me fëmijët e atyre që kanë traditë? Jo, këtë dua të them. Këto familje zakonisht janë familje shumë tradicionale me rregulla shumë të rrepta dhe familje shumë të përmbajtura në shoqëri. Patjetër që ka pasaj fenomen element, si thonë, druri shtrëmbër i shtëpis, del dikush, del jazez, por që në përgjithësi këto familjet e mëdhaja që kanë traditë të trashëguari pasuri ose kanë traditë të trashëguari profesion, gjë që ne nuk e kemi, ne mbas 90-s fillon historia jonë kapitaliste, ka patë edhe para kohës komunizmit, por nuk e kemi, për shumë ne s'kemi traditë të trashëguarit një profesion, për shumë gjyshi mjek, babai mjek, unë vazhdoj të jem mjek. Ka. Jo, dua të them që nuk është aq e shpeshtë sa në vend. Pikërisht e thashë, mbas viteve 90 e këtej kemi filluar, dhe nuk ka traditë të trashëguarit pasuri. Kryesisht janë pasuri të reja, të pasurit e rinj, domethënë mbas dhe këto janë fenomen shumë të njohura në botë, domethënë dikush që sa po ka bërë patjet, nuk ka rëndësi si ka bërë, mund të ketë bërë me lloj-lloj mënyre, por ai vetë doi që fëmia i tij të shkollohet, mund të mos jetë vetë i shkolluar, rastisi që u gjet në vendin e dur, në kohën e dur dhe guximi dhe të gjitha se patjet janë shumë element për të bërë para dhe por doi që fëmia i vetë të edukohet mirë. Kjo është pjesë pozitive pasaj. Dhe edukimi më i madh është edukimi i punës. Sepse zakonisht këto trashëgimit që ne po flasim, persona që i kanë këto trashëgimi, janë persona që kanë punuar ndoshta edhe jashtë domenit të shtëpisë ose të firmës që të kuptojnë se si brezat pasardhës se si kanë ardhur këto pasuri. Si kanë ardhur, jo vetëm kanë ardhur, por të dinë vlerën e punës, pastaj e të dinë të trajtojnë të tjerët nesër. Në realitetin tonë, paraqitja e realitetit ky është, domethënë këto qasjet nga këto rrjete sociale të një fitimit të një paraje të lehtë, të një fitimit të një paraje të shpejtë dhe kjo i bën të rinj të mendojnë që paraja fitohet kështu lehtë dhe ata nuk synojnë më shumë te puna, te përpjekja, gjë që siç e tham të kënaqë edhe më shumë kur arrin paranë, por te një fitim i lehtë i cili do të kalosh vetëm një hapësirë brezi tani. Brezi tani më dhem vërtet sepse është në një presion të jashtëzakonshëm. Ashtu është për fitimin e parave dhe për shpenzimin e tyre. Edhe për fasadën, për çdo gjë, për dukjen, për dukjen. Kan ata ku e kanë ata dukjen e parajgjykimit që ta menaxhojnë, domethënë atë që shohin, do të thotë. Nuk e di se si do shkojnë. Dhe është një shprehje që fëmijës mos i jep lek në dorë deri në moshën 15 vjeçare. Nuk e di sa e mbështesni, po pas publicitetit sepse kemi kaluar shumë minutazhin, rikthehemi përsëri. Do të flasim tani për rolin e paras, për paragjykimin që kemi, ndonjë blerje impulsive dhe sa pendohemi kur bëjmë këto blerje, por gjithsesi, të raporti fëmijëve me paranë. Në cilën moshë keni dhënë për herë të parë fëmijëve para dhe a jeni pro kësaj shprehje që shpjegova dhe para publicitetit, që fëmijët nuk duhet të kenë para nëpër duar, deri në çfarë moshe po flasim? Un kam një shprehje për paranë, madje e kam dëgjuar edhe më ka pëlqyer shumë. Paraja është një shërbëtor i mirë, por një mësues i keq. Dhe kjo më ka nxitur edhe mua dhe tim shoqë të mbajmë një qëndrim të caktuar ndaj parave që ne i japim fëmijëve tanë. Sa mund të kanë fëmijët dhe sa para i jepni ditore? Domethënë fëmijët e mi janë 22, po, janë 19, relativisht të rritur, relativisht të rritur, po që janë në shkolla dhe normalisht ata kanë nevojë për para sepse nuk fitojnë vetë. Por që kjo gjithmonë më ka ngelur në mendje, sa para dhe e kemi diskutuar me tim shoqë për shkakun me tërmend, sa neve duhet t'i japim atyre. Unë mendoj që një fëmijë, mendimi im, është që të mos i jepet shumë. Personalisht nuk i jap, sepse gjithmonë del në një gjyshe. Si nuk i jep fare? Nuk i jap. Del në një pa. Nuk është e vërtetë. Pse nuk i jap? Nuk kërkojnë, nuk kanë se janë të rritur. Asnjëherë nuk më kanë kërkuar kafe për dalje, për ushim. Sepse unë e thashë në fillim, unë kam respekt për paranë. Unë nuk e shpërndaj ashtu. Si a ke arritur që nuk po ja pra pse dhe unë i kam thënë që në fillim, sepse del për shkakun një gjyshe që kur është në një rast ata i dorovisin me ndonjë ose paratë tyre, ose gjyshi për shembull i jep
ndonjë lek të vogël që ta mbaj në dorë. Im shoh që nga ndonjëherë i jep lek. Do të thon, un shoh. Pas kanë tre burime. Tre me një, po nuk i kanë të përditshme, jo të përditshme. Jo të përditshme. Por un shoh që i jepet. Dhe për aq kohë sa un nuk e di këtë gjë, dhe për aq kohë sa un shoh që i jepet, un nuk dua ti mësoj dhe më. Jo se un nuk dua. Mos ju del më mirë kështu me tre burime sesa me një. Dgjoj, për vete kam vuajtur përpara kur kam qenë në moshën e tyre. Bëja fakultetin, punoja. Punoja sepse prindrit e mi nuk kishin para të mipni mua të shpenzoja. Dhe unë si e ndërgjeshme nuk i kërkoja atyre, me gjithse janë fëmi vetëm. Do me thënë që... Të kam bërë dhe unë asnjë nuk kërkoja, po gjithë më me jepni më shumë. Por ama bëja një punë krasë fakultetit. Dhe ato lekë që i merja kuptohet një rokë simbolike, ato e shpenzoja dhe dia ta menaxhoja. Dia ta menaxhoja, punoja vetë një rokë simbolike. Dhe çfarë më bën mua të mendoj? Ashtu si kundër unë punoja, atëre, le të punojnë dhe fëmijët e mi. Sepse vetëm kjo aftësi, vetëm kjo lloj metode do t'i bëjë ata që të nxiten për punë. Juve e thatë shumë mirë. Prindër thatë që punojnë dhe kanë para, ju japin shumë fëmijëve të tyre dhe ata që të plotësojnë plotësojnë dëshirat e tyre dhe s'ka interes të punojnë. Linda, dhe që moshe ju ke dhënë fëmijë? Tani ata kanë krijuar jetën e tyre. Në klasë të parë kam dhënë po patjetër sepse duke qenë patur frikë që do mësohen me para, do më kërkojnë kur të rriten do ta shpërdorojnë. Kam dhënë për që në pushimin e mësimit, në pushimin e shkollës të blejnë diçka, domethënë. Jo, nuk ja blije për shkollë me vete. Buka me vete, a hajnë. Se duhet të blejnë diçka? Ato janë plera, nuk lejohen të hajnë ata. Jam dakord me ty. 100% jam dakord me ty në këtë pjesë, po buka me vete ka pas një lloj stigme në kone. E po që nuk duhet të ekzistojë më, në ditët e sotme. Në atë kohë ka pas një lloj stigme në kone. Po kthehen, po kthehen, po. Se dhe ne të rritur nuk kishin çep lokale, tash po kthehen. Do të inicia me tasin me këto gjërat e shëndetshme, po nuk bëhej. Është me ligj që është vendosur vetëm para disa vitesh, të dyja ministrit që nuk do lejohen blerjet për afër shkollës për gjëra të nga fëmijët, patatinat, ushqime të gatshme, nuk janë të shëndetshme, nuk i bën mirë fëmijës, nuk duhet të dali jashtë shkollës për t'i blerë. Nga tjetër, mësuesit i kontrollojnë çantat. Ndihet keq kur shikon gjithë fëmijët e tjerë që shkojnë dhe. Po nëse çasja e tërë prindërve do jetë e tillë, nëse do jetë të tërë, po stigma ekziston, jam shumë dakord, Linda. Stigma vazhdon të ekzistojë edhe në mosha më të rritur. Por ndoshta nga familja duhet bëhet më tepër punë edhe të bashkëpunohet edhe me mësuesit e tjerë dhe me prindrit në mbledhje prindërve. Prindrit që kanë mundësi, prindrit që nuk kanë mundësi, dhe që janë të detyruar që të japin fëmijëve që të mos ndihen në vështirësi. Çfarë do bler fëmia në shkollë me lekët që i ke dhënë? Po, do bler një patatin, do një biskot, jo, patatin, një gjë të pashëndetshme. Patatin, ne kemi pas ndaluar patatinën në shpinë tonë, një herë në javë ka qenë patatina, vetëm domethënë, sepse e dim që është e pashëndetshme, po mund të blinte një kështu çaj ose një gjë të tillë në. Nga një herë dhe ka qenë ça të ngrirë. Ai nga ato të pashëndetshme. Po, ai pashëndetshme, pashëndetshëm. Po, shikoj, unë mendoj që është shëri tepër ngrirë. Shikoj, kjo puna e fëmijëve është aq shumë komplekse edhe të gjithë ne dim të gjën është aq shumë. Fëmijët e tu? Klasë 2 dhe klasë parë. Ke filluar të japësh lek? I jep ushqim me vete apo lek për të blerë diçka te shkolla? Jo, ne i japim ushqim me vete, sepse ata nuk kanë, do të thënë, duan atë ushqimin, janë shumë specifik. Të lidhur po, me ushqimin të shpisë. Me ato 2-3 gjëra që janë kompleks. Tu, që ato duan, jo nuk e kuptojnë, janë të vegjël akoma, por unë nuk jam dhe kundra kësaj që shikoj, jeta jonë është aq në thonjë sa rëmuj për ditë, ne ikim me vrap, ne jemi nga gjendje gjumi në gjendje lufte, kemi 7 sekonda atë. Dhe dua të them që në shumicën ti dhe se ke shumë herë edhe nuk e ke mundësinë që të ti bësh diçka, ti gatuash edhe gjitha këto. Kështu që ajo që unë mendoj, sepse dhe kjo i jap pak, është shumë relative. Unë mendoj që duhet të ketë një edukim për paran, që jo në gjitha familje shqiptare, shko, unë mendoj që në familje shqiptare nuk flitet për paran, është shumë tabu, nuk flitet për paran në mënyrë edukative, flitet për paran si problem, më kupton që ne duhet të bëjmë para, sepse ne nuk duhet të shpenzojmë, dhe thënë është angst kur flitet për paran. Ndërkohë që duhet flitet për të edukuar, thash pak më parë që të duash të kesh paran është shumë pozitive, nuk është gjë e keqe. Po si do i kesh këto para, këtu edukohet fëmija, këtu duhet të edukohet. Unë mendoj që fëmijët duhet t'i lësh të lirë, pa tjetër që të gabojnë, pse jo, t'i japësh mundësi që ta kenë, ne
të kenë vullnet të lirë për të vendosur vetë, të kenë vendimarje, sepse të gjithë tentojmë, kjo pa tjetër që e kemi të trashguar nga familje tona, por dhe ne pa dashur e bëjmë të fëmijët tanë, ne tentojmë që fëmijët tanë të jenë perfekt. Ndërkohë që është shumë e rëndësishme që fëmijët... Edhe i vendosim në presionet po, të smershme. Po, që fëmijët mos jenë perfekt, por të jenë të sigur në vetë vete. Sepse kjo gjëja që të jemi perfekt në çdo gjë, të jemi perfekt në mos prishë parast, të jemi perfekt në shkollë, në shkollë të jemi, ka krijuar këtë shoqëri, do me thëmë brezi jonë është një brez shumë i kompleksuar, shumë i pasigur, shumë i stresuar, shumë, do me thëmë, unë jam shumë që lëre fëmijën, po jepja para, s'ka problem, dhe lëre të vendosi vetë, si do të aprishi. Lëre të gaboj, por ti do t'ja japësh, ti do t'ja japësh shembull se ti sa do t'i thuash se ka një problem në shoqërinë tonë, sa do t'i thuash fëmijës, unë si jap lekë ty, ose ti nuk duhet të prish shumë lekë, dhe vetë ti shpenzon lekët në mënyrë të palogjikshme, ky është, ti duhet t'ja japësh shembullin, do të thënë në një familje ku nëna dhe baba janë dy njerëz që e respektojnë paranë dhe nuk e shpenzojnë pa arsye dhe pa një qëllim të caktuar, pa tjetër që dhe fëmija ashtu do bëhet, sa do ti të flasësh, do të thënë nuk bëhet me të folur, nuk bëhet me të folur, kjo bëhet me shembull. Kështu që ti jepja paran fëmijës, ta ketë kontakt me paran, ta kuptoj çfarë është paraja, ta shpenzoj si mendon ai, se është shumë e rëndësishme mënyra e gjykimit si e mendon, por ti jep shëmbullin që duhet të japësh duke e bërë vetë atë gjë. Do të thënë, nëse ai shef që ti nuk e shpenzon për patatina, marr një shëmbull banal. Bëu koç, domethënë bëu trajner Fiks kjo është. Unë mendoj që kjo është mënyra më e mirë. Pastaj secili e gjen vetë dhe mendon vetë se menaxhimi. Më kujtohet kur fëmijët tani ishin të vegjël, këto lekët që un thashë u jepnim në shkollë, ishte një periudhë kohë që i kanë kursyer, edhe u bë një sasi goxha e mirë, edhe kur i kam pyetur për çfarë keni kursyer, çfarë doni të bëni me to, ideja e tyre ishte që në një shtëpi fëmije që ne shkonim, për të kujdesur për fëmijët atje, për t'i mbajtur në krah, sepse çfarë u mungon fëmijëve në shtëpi fëmije është dashuria, physical touch, prekja fizike. Ata donin të adoptonin një nga fëmijët që ishte aty, për ta pasur në shtëpi dhe mendonin që me lekët e tyre që i kishin kursyer mund të shkoni dhe të pagoni tarifën që duhej për ta adoptuar fëmijën dhe për ta marrë. Po, për këtë gjë nuk u kishte thënë, por u tha ja ka thënë mënyra se si. Po, patjetër. Modeli që ju keni martuar në familje, modeli heshtur në familje. Faleminderit shumë. Ka shumë diskutime dhe tema tjera që mund të fliten rreth e përqark para dhe si ajo na udhëheq sepse është edhe pushtet, është edhe besim, është edhe frikë dhe stres, por gjithsesi paçi sa më shumë para. Gjithashtu. Faleminderit shumë. Faleminderit dhe për shikuesit tanë që na kanë ndjekur për gjatë ditës së sotme në Rrezë e Diellit. Kalofshi një ditë të bukur. Mirupafshim.